Mirë mbrëma, mirë se po takohemi këtu në emisionin arkivi, pra në Radio Televizion e Kosovës. Popullata shqiptare dhe vendbanimet e tyre në Maqedoni kanë qenë çdoherë në fokus të medjeve shqipe ndër vite. Këtë tregon edhe një reportazh i vitit 1973 i redaksisë shqipe Shkëndija, një redaksi e vogël kjo që vepronte ende pa u hapur televizioni Prishtinës. Gazetari Nat Islami takon të rinj dhe të reja të strugës dhe shpalos ëndrat e tyre jetësore. Disa nga ta tashmë ishin student në Shkup dhe Prishtinë, ndërsa shumë maturant pritnin të regjistrojnin studimet në Shkup dhe Prishtinë. Afërdita Bajrami, studente juridikut, Lutfie Dika, studente e elektroteknikës, Flora Doku dhe disa të rinj të tjerë flasin për planet dhe jetën e tyre. Po ashtu, ky reportazh pos pikave muzikore nga të rinjët që këndojnë mbi valët e liçenit të Strugës, na sjell edhe rrëfimin e mjeshtrit të Sedefit, i njohur si Margaritari Orit. Ta ndjekim reportazhin në vazhdim. Afërdita Bajrami është njëra ndër studenteshat e shumta strugane, e cila i dha vetvetes, i hapi vetvetes perspektivat, e tani është në Shkup pran fakultetit juridik. Ju një studenteshë vitit të tretë, më thoni se çka ju ka shtyrë të studioni drejtësinë? Ajo së pari nuk ka qenë dëshira ime, ka qenë dëshira prindve, për mbasi fillova dhe ishte vetat të studioj drejtësinë. Në duke se kam prirje bashkë për atë fakultet. Do me thënë, në fund u pajtuat? U pajtuat. Kam dëgjuar se jeni bashkëpunëtore rregullt e Jehonës dhe Flakës në shtyllat e këtyre e kësaj gazete dhe kësaj reviste, ju jeni pa që do disa herë edhe me poezi. A do të në recitoshi njërën nga vjeshtë të uaja në këtë ambient, ka ishtë buku këtu ku po burën edhe dhe jeni zi? Me gjithë dëshirë të recitoj një vjeshtë, veç atë kam kryuar tani në kohë të fundit dhe nuk jam fatë e sigurat kisha mund të kërë përmendët, a do të mundohem.
rrugës time, në mëngjeset e përfisura, qyteti im, qyteti andrave, qyteti poezis, tretet por si shpirti i poetit në stoli. Një avargje për të pakta kishin qënë, shumë andra në spektra do t'i kisha thurë për të mrekulluar në struk. Liqeni i butë si ka dife të këndjel, ovë sa kënaqësi, poeti në gjiret e ti në strofullën e mrekullive kryon atë që shpirti i ndinë. Lëzo struk si shqiset e të rive dhe qeshu tani, se në gjire dekse tua me vru epshesht të pafrenuara jam duke uri për trirë. Ju falem derit, e tash në fund edhe një pytje. Ku është një shtimin e numrit të studenteshave strugane? Mendoj, ku është një perspektivën e shtimit e numrit të tyre? Shtimin e studenteshave strugane e shohim në kuadrat e sotshme të cilat janë hapur. Natyrisht, çdo njëra prej tyre duhet ta ndjekë shkollimin e lartë, brenda mundësive të saj. Mirpo edhe duhet hipen mundësi primare për shkollimin e saj. Kështu që do të hapen edhe kuadra më tepër, edhe do të bëhet edhe shkollimi më i gjerë. A kanë në studentesha bursë? Pjesa më e madhe e tyre kanë kredi, e pjesa më e vogël kanë bursë. Unë studioj në Shkup dhe gjatë kohës të studimeve kam pas kredi deri tani. Deri tani besoj se do të vazhdohet kredia. Të shpresojmë. Kemi edhe një studentesh, të themi, ajo ishte modeste, nuk dashte të na tregoj suksesin e saj në fakultet, mirëpo prej shoqeve të saj e mora vesh se është studentesh shumë e mirë dhe se ka kryer vitin e parë të elektroteknikës në Prishtinë me sukses shumë të mirë. Shoqe studentesh, ju uroj, por para se të fillojmë të bëjmë këtë bisedë të shkurtër, ju lutem prezentohuni. Qëmë Lulësia Dika. Student e vitit parë të elektroteknikë, në elektroteknikë në Prishtinë. Çka ka shtyrë të zgjidhni elektroteknikën, kur si dihet është një studim të cilin femrat tona, gjë më tani fatkeqësisht, nuk e kam preferuar shumë? Me vërtet, të rallajnë femrat në këtë degë. Mi po mu, gjdo e më ka tërhekë këtë teknika, edhe pra, nga i shkak edhe jo më regjistru në këtë fakultet. Për ndryshe, na në grupin tonë, për shemull, në vitin e parë jemi afro 8 vajza, generacioni parë që ka më shumë vajza. Në kjo mund të konkludoj, si me të vërtet në kohë në fundit, vajzat të japin rëndësi të madhe. Mezatare kësaj dege, edhe pse shumë vetë po thonë se kjo është degë që u përket kryesisht vetëm meshkujve, e femnat janë të ralla gjdo kund. E unë për kundra zi kisha thënë që më së shumë ti kushtoj rëndësi kësaj dege, sepse na në pikpamjet të teknikës, për shembull, në pikpamje s'kemi shumë inxhiniere, sidomos vajza, femra konkretisht, prandaj kisha dëshiru që edhe më të tjerë t'i jepet rëndësi të madhe kësaj dege. Si është gjendja e shkollimit të femrave shqiptare? A shtyrej akulli i trash? Mendoj se konkretisht këtu në Maqedoni mendoj se është thyer edhe ajo kamoti, kurse sa i përket Kosovës mendoj se kulminacioni ende s'ka arritur, për shkak se
ka shumë vende që janë mbrapa shkollimit, për shembull shumë fshatra të Kosovës, kurse në krahasim me fshatrat e Maqedonisë mendoj se këta janë shumë përpara. Mendoni kryesisht për komunën e Strugës, Vetorit. Komunën e Strugës, Vetorit kryesisht po. Po shtoj se ju keni dy vëllezër të cilët këto ditë kanë diplomuar, një me fakultetin elektroteknike, tjetri me atë të maqinerisë. A mendoni se prindet të juaj u kanë dalë juve në ndihmë, u kanë ndihmuar të shkojnë në fakultet duke ju falendëruar në edhe vëllezërve apo për shkak të binisë së tyre se duhet të shkolloheni? Konkretisht unë vetëm nga dëshira ime personale kum ju më regjistruam në fakultet. Kryesisht edhe ato më kanë ndihmuar nëse, ato për shembull më kishin ndërpremun që ishte e vogël, për shembull ta krytë vjeçare, unë do të kisha kundërshtu edhe aqum, do t'ja kisha ditë aqum vlerën shkollimit. Kurse ta si e kryva shkollën e mesme, unë ja kam ditë vetë vlerën mësimit dhe prandaj me dëshirën teme jam regjistru. Shërësit madhe t'i gjej maturantët e gjimnazit e këtushëm, me që këtu e kanë liqerin, këtu e kanë natyrën e bukur dhe nuk kanë nevojë të shkojnë në vise tjera. Kjo është pra përparësi e këti ekipi dhe një punë një lekësi mjaftë madhe në kryerjen e detyres. Si ju informuam, nga dy paralelet e maturantëve shqiptar të gjimnazit e Strugës, në afatin e parë diplomuan 15, nësa pjesa tjetër do të kryjë maturën në gusht, gjithësisht në shtator. Mirë por, një gjë që është mjaft e rëndësishme është ajo se të gjithë do të nisën së bashku në studime, e kjo do të thotë se numri rekord që më tani. Gjë më tani, nga çdo gjeneratë janë nisur në studime nga 20, por e tërë gjenerata si do të niset kjo e tanishme, nuk kanë gjarë asnjëherë. Më intereson se a kanë të drejtë dhe a janë të vërteta këto thënie që i thashun. Mendoj se deri diku keni të drejtë, jo deri diku, po keni të drejtë pasi si njëtë me të vërtet më të për veta do të njësen për studime si da mos vajzë, femrat, prej të cilave jam me sigur që 5-6 veta kështu, që janë të sigurta që do të vazhdojnë, kurse viteve tjera si e di 3-4 veta vetëm kanë shkuar. Si njëtë a mundet edhe më të përse 5-6 vetëve dhe kjo është një përparësi për ne shqiptarët se sa më të për të shkojnë aqë më mirë është për ne më të për të... Më interesën, qëka dhe të studion ju?
Unë gjithmonë kam pas dëshirë, gjithmonë kam ndërruar vekten e veshur në mantil të bardhë dhe kam dëshirë që ta studioj medicinën në Prishtinë, në fakultetin e medicinës në Prishtinë. A do të më plëcojnë kjo dëshirë? Besoj se do më plëcojnë, po se mi të qafim. Më ka pa të rasëm të shikoj diftesat e juja dhe aty konstatova se ju dy klasë keni kaluar me sukses të shkëlqyshëm dhe dy klasë të tjera me sukses të shumë të mirë e si pas dispozitave të konkursit të fakultetit mjekësisë të Prishtinë besoj se ju do të vinë në konsiderim, prandaj lejoni që tani të uroj indeksin e studenteshës së fakultetit mjekësisë. Ju, që të studioni? Po, mendoj elektrotehnike. Shka ju shtynë të studioni elektrotehnike? Po, mendoj se ajo aty mund të gjej punë kur të vij këtu dhe është një degë mjaft e rëndësishme dhe shoh kuadra ka shumë pak dhe mendoj që duhet elektrotehnikës të jepet pak rëndësi, po rëndësi më të madhe dhe shumë shok, mendoj që me shumë shok të orientohemi në fakultetin e elektrotehnikës. Që janë Klara Dok? Për nga jeni? Janë tre okri. Do me thënë në gjimnazin e Shtrugës, vijun mësimet edhe nxënësit dhe nxënësit e orit, me që atje nuk ka gjimnaz. Qëka të studioni? Mendoj të studioj medicina. Ku? Në Shkup, mendoj, për ndoshta edhe në Prishtinë. Qëka ju shtyn të studioni medicinën? Po, kjo është një nga dëshirat e mija me të flakta, që gjithmonë kam dashur të studioj medicinën edhe kam dashur që një dit edhe unë të vesh mantilin e bardhë të jenë në ndihme popullit, në përgjithësi. Ndëgjova se në Shtrugë dhe rrethin e Shtrugës ka mjaft vajzat të cilat kanë kryer shkollën e mesme të mjekësisë dhe tani janë të inkuadruara në për shumë ambulanta. A njihni ju në njën në këto? I njoh vetëm këshu që i kam patë, ndryshe nuk e di si quhen. Të kemë konkretisht. Natyrisht. Të përmend si një informim për telespektatorët tanë, sepse në Shtrugë dhe rrethin e Shtrugës tani është plotësuar numri me kuadro, kryesisht kuadro të vendit, kuadro shqiptare me shkollë të mesme të medicinës. E kjo është një garanci e madhe edhe për shtimin e numrit të studenteshave dhe studentëve në fakultetin e mjekësisë. Quhem Zef Pisaj Dok. Jeni maturante? Po. A do të shkoni në studime? Do të shkoj atë në Prishtinë. Mendoj të studioj elektrotehnikën ose në rastësisht nëse ka arkitekturë në gjuhën shqipe ka është në Prishtinë. Si spjegoni ju dëshirën e përgjithshme të kolegeve tuaja, konkretisht edhe dëshirën tuaj që të studioni fakultetet e shkencave eksakte, çka nuk është shumë e rëndomtë temën tonë në Kosovë? Po, mbasi edhe shumica thonë këtë përkundër asaj, unë kam dëshirë të studioj, pse thonë ashtu. Bashkë ajo edhe mështim të studioj atë degë. Edhe me që matematikën e kam pas dëshirë gjithmonë si lanë, edhe mendoj se do të kryej mirë me suksesat fakulteteve, mendoj se nuk gabojnë ato që orientojnë në atë degë. A lexojnë temat këtu? Po, lexojnë. Çka lexojnë? Mendojnë përgjithësi temat, a? Po, kështu dhe vizitët që kanë lexojnë. Vizitë lexojnë më sëtej për një Kosovare, Zërin e Rinis. E cili është romani juaj që ju pëlqen më shumë? Po, kam lexuar shumë romane të Afrodita. A keni ju këtu Afroditat e tjera? Po, ke. Rushdia Ajrë, e cilë e të mësim në përfshatrat, ka shumësish. Dhe ato ndihmojnë, sidomos në përfshatra, ka edhe disa tjera, më po, këtë e një. Gjitha ato i kanë kryu shkollë dhe në përfshatra unë ndihmojnë këtyre. Pas ta ato të fshatra vinë në qytet edhe kanë diturit të mirë sidomos. Shumica e fembrave shqiptare, vajzave mendoj, të cilat nuk e vazhdojnë shkollimin e më të tjeshon, pas të dyveçares ato nuk rinë në shtëpi, por ne kemi këtu fabrikën Struzhanka në të cilën kryesisht punojnë fembra. Edhe sidomos i diun shumë shoqet e mia të cilat se kanë vazhduar shkollimin dhe punojnë aty. Edhe kjo është mendoj një përparësi, një përpara, sepse si
prapë se prapë, ato nuk janë në shtëpi, por kanë dalë jashtë dhe për ekzistencën e vetë punën pra. Në një jetë portokale, se më rime duare, të dhe vogël trendeline, ku se kanë gatë muare. Kose vogël trendeline, ku se kanë gatë muare. Se tiri moj kanu, manu, se tiri. Unë kam punuar si suvenir punuasha me SEDEF-ë. Mirë po kisha këtu konkurent të qare punonin me Ohritski biserin. Unë kisha merak shumë të punoj. Ere një dy vjetë gjesa unë e dërësoreshe për këtë biserin. Ere pastaj tre vjetë zura pak të punoj. Ere tashi e mësoa, mirë e punoj stalmo si zanat. Mjeshtri Latif disa vjetë më rravë kërkoj qelsin e artë të këti zanati. A ju endë në për shumë vise të Europës për të kërkuar më shëfcin se si prodhohet SEDEF-i dhe u endë e nuk e gjeti. Mirë po duke u nisur nga dëshira e flakët e ti, filloj të bëj eksperimente dhe në vitin e tretë një mëngjesi ky e gjeti edhe ilaçin është e kërkuar. Mi po më intereson se cili është ai ilaç ka që kërkuar për SEDEF. Për SEDEF neve kemi në ohër pe ca peshk të vogla. Plashica. Ere neve punojmë pe ata, ere SEDEF ka në ohër gjësendi,
po bashkojmë me ato smesën i punojmë Ohridske biseri. Shetësia më e madhe për prodhimin e margaritarëve të Ohrit është langu i mekullireve i cili prodhohet nga peshku. Mi po ne do ta lusim mjeshtrin na tregoj se si prodhohet ai lang. Neve pe e bëjmë emulzime pe peshkve, peshkve të vockëla qare ka plashice i hojmë. Ato kanë një pe posht një luspa, ajo pe asaj duhet të kemi një 800 kilo që të bëjmë një kilo emulzi për të lyre biseri. Dhe thonë 800 kg pesh i shpenzoni për 1 kg emulzion. Urdhëni? Për një kilo i latë që emulzi të bëjmë. A keni fështirësi për të gjetur këtë peshk? Peshku mere kemi në Ohër veqe në dimër, veqe një muaj po kanë në liqe. Liqe ato peshk. A peshkë zini vetë apo keni... Jo, peshka gjimëtë, peshkë t'i zena peshka gjimëtë. Dhe... I blenë. Për punimi i margaritarëve të Ohrit, që stolisin qafat e shumë e shumë bukuroshëve, jo vetëm në Ohër, por edhe në vendin tonë, po edhe në botën e jashtme, kërkon kohë dhe mund e mi të gjitha durim. Më intereson shoku Latif, më thoni se sa kohë bëni për ta përgatitur poezëm një halal nga margaritari i Ohrit? Për një margaritar duhet neve të lymë 5 gjashir sa të bëhet në original si duhet. Ere neve punojmë një dit, gjësa veta, ja gruaja, përbidja një na ndimojnë, ere punojmë ashtu. Ere, ja gruaja ande i vlena i neve një ven me... Po në pen, në pen i bon, ere a i matin e din sa duhet, ere ashtu i bojmë, ere pasaj në dyqan i shesin vetë në ata. A ka të interesu mjaft për këto gjane? Po, na interesu dhe nere nuk i shetin vetë në këtu, ere japim në Sarajevo, në Zagreb kemi dhe në kështu, kërkoj dhe me. Sëse unë i parlejmove të telespektorëve tanë, se ju jeni mjeshtët e vetëm, në vendin tonë që prodhoni këtë së bashku me dy mjeshtër tjerë këtu në Ohër. Por do të ishte interesante të më thoni se sa është vlefta reale e 1 kg emulzion? Sa kushton 1 kg emulzion? Po, shikoni këtu. 1 kg peshkë është 6-700 dinar. E neve s'mundemi pe njerë të bojmë 800 kilo, ja 700 kilo, neve marim nga 100 kilo, 150, ajo punë është të rëndës, nuk punojt për njerë, pastaj peshku ban erë shumë, erë ashtu nga pak me dhe i punojmë ata. Do me thënë, shiku nga aspekti i lapsit matematikor, për 1 kg emulzion një shpenzoni afro 1 milion dinar të vjetër. 1 milion dinar zënë, afro 1 milion dinar, me ata punat tjerat, 1 milion dinar zënë për 1 kilo. Thank you.
Kemi ndjekur kështu një reportaj të rallë për Strugën të vitin 1973, pra rrëth 50 vjetë më herët. Por mbetim edhe me tutje me shqiptarë në Maqedoni. Këtë herë do të shpalosim një pjesë të pasurisë të tyre shpirtërore. Është fjala për një program kulturo-artistik që na sjell një nga shoqërit më në menam të asaj kohe. Pra bëhet fjalë për shoqërin kulturo-artistike Minduroku nga Shkupi. Kjo shoqëri ka qenë mjaft aktive me programet e saj muzikore edhe në televizionin e Prishtinës, e cila e ka bërë këtë xhirim, pra Lumturia Xhami, Nexhat Suma e shumë të tjerë na sjellën një kollazh të bukur muzikor. Nuk mungojnë as vallët dhe meloditë e bukura shqipe. E ndjekim materialin në fjalë. Thank you.
fiera din Sepranvera. Moi panze mali, me șocete tiera din Sepranvera. Te tierra din ser pranvera moi panze mali me șocete tierra din ser pranvera. Yeah.
Thank you.
Me këto këngë dhe valle të bukura, kemi përfunduar edhe për sonte emisionin Arkivi. Ju falenderojmë që ishit me ne dhe shihni javën tjetër. Natën e mirë. Thank you.